أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, Allahun e madhreshëm e falënderojmë, atë e madhrojmë dhe prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Allahun subhanahu wa taala e falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falënderohet. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton adhurim veç Allahut dhul xhelal, i cili është një par i varë dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, me të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e vullohë si vargën e pejgamberisë. Salavatet dhe selame qofshin mbi këtë dëbur, mbi familjet i të pasur të ndershme, mbi shokët e tij fisnikë dhe të sinqertë, dhe mbi gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër, në mësimin e kaluar filluam të shërojmë dhe të elaborojmë problemin e dy veseve kryesore të cilat e shkatrojnë njeriu. Dhe gjatë shkoqitjes dhe shtjellimit të kësaj teme, do të shohim dal nga dal duke e ndarë në komponente se si esenca e problemeve të njerëzve sot dhe qëndrimeve të gabuara që i marim njetë në lidhje me fenë dhe në raport me shoqërinë janë më përshkak të pranisë e këtyre dy veseve të mëdha, të rrezikshme dhe të këqija tek individi, tek njeriu. E ato janë dyshimet dhe epshet. Dhe u të tentuam në mësimin e parë, mësimin e kaluar, të japim disa sqarime të dietarëve që e elaborojnë këtë temë që sot vazhdojmë me pjesët tjera inshallahu taala. Dietarët kanë thonë se kur i bëhen bashkë njeriut epshet e tija me dyshimet që i ka në lidhje me fenë, atëre i shtohen të dyshime dhe bëhen shkak me aprish diturin ati dhe kuptimin e shëndoshë, diturit fetare dhe kuptimin e shëndoshë të argumenteve fetare. Pse sot njerëzit të e njoftë fenë, nuk e zbatojnë ashtu si duhet. Nuk thrasin në te ashtu si duhet. Për shkak se do të epshi i tyre dominon tek ata, edhe gatishmëria e tij për t'u nështu epsheve të veta, nuk e lën këtë njeri, ose e pengon këtë njeri që ajtë mos vepron me dijen e shëndosh që e ka. Dhe me kalimin e kohës, kjo dije shëndosh që e ka, i prishet për shkak dëshirës së flak që ka ky njeri me knaq epshin e ti. Për shembull, një numër i madh i hoxhallarëve e din se shumë veprime që bën në mënyrë tradicionale tek populli jon, ato nuk kanë mbështetjen argumentet fetare. Nuk ka argumente fetare që i mbrojnë edhe i ndihmojnë ata. Mirë po, pse ata i bëjnë? Për shkak se rrethi, tradita insiston në to. Dhe nëse ti del kashi traditave, bësh i përjashtuar nga ajo pjesë e shoqërisë. Edhe ti etiketohesh me lloj-lloj etiketa dhe nuk mund të bësh i rëndësishëm dhe me ndikim shoqëri për shkak se shoqëria të ka përjashtu. Pse të ka përjashtu shoqëria? Sepse ti s'po don me lënë me vazhdu tradita pa argument që të jetë fete ata. Ti vazhdoj si tradit, vazhdoj si kultur, ama mos tenton ja vesh petku në fes. Për shembull, pastaj dëshira për përfitime materiale, që është pjesë e epshit, e pengon këtë hoqë mi ndryshu shumë gjëra të futura në fe, shumë format devijume të kuptimit të fes. A shëfë nëse si epshi
Dhe thot, edhe ati që ka dije mbi fen, e pengon që ta zbaton si duhet, pastaj me kalimin e kohës, kur i vjen dikush e i thot të hosh, për ti e din se kjo s'ka argument pse e bën, atëra i fillon me elaborue njër e psharake veprimin e ti, dhe me tentue me i vesh petku në argumentit, asaj që s'ka argument për te. E kjo më shëndrohet në çka? Shëndrohet në dyshim, i shëndruar në parim fetar, i shëndruar në parim i mbrojtun në mënyrë fanatike për ati hoxhës, edhe pse s'ka ku një fa argumenti për te. Dhe kjo, kështu ka ndodhë në viset tona të Balkanit, edhe vazhdojnë me ndodhë. Andaj, thënë ulemat, li enë lë akla sarih, se logika e qartë, logika e shëndosh, nuk mundet dvije ndeshen, konfrontim asë njëherë me transmitimin e sakt. Edhe kjo është regull fenomenal që e ka islami, kjo në balans, baraspesh. Mes argumenteve të vërteta fetare, ajet kuranor i kuptuar dhe komentuar sakt, dhe hadith i sakt i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i orientuar dhe i futur në kontekst të sakt, s'mundet me qenë konflikt në kundërthënje, mos marveshje me mendjen e shëndosh edhe të qartë. Ato vazhdimisht janë përputhje. Pse kjo? Shumë e thjeshtë. Kush e krijoi mendjen? Allahu. Kush e zbriti shpalljen? Allahu. Si ka mundësi atë që e krijoi Allahu me qenë mos përputhje me atë që e zbriti Allahu? E di kjo si i vjen. Me marrë një kërë prej fabrikës Faves. Edhe me marrë softverin që e prodhon fabrika e Faves për me instalu të njëti të kërë. A bon vakim mës me pas përputhje mes këti kërit edhe këti softverit? Nuk ka mundësi. Njëta fabrikë i ka prodhu. Ande zakonisht, ajo fabrikë e prodhon një kërë, edhe atë pjesën softverike, do më thonë që e kanë tash kërët e reja, ka një pjesë kompjuterike që është pjesë përbërse e kërit, s'mundet me pas mos përputhje mes asaj pjesës softverike edhe pjesës, do më thonë, maqinerike që e prodhon një të fabrikë. Pse se përndyshe, si kishtë e prodhuaj një të fabrikë. Ose ajo që ndodhë me kompjuterat, nëse ka mos përputhje, mes sistemeve operative dhe hardware-it, do më dhonë që e ka kompjuter pjesëve kompjuterike, që s'mon është me bo kompjuter. E përderi sa ato janë përdhume që të përputhe njëra me tjetër, ande e merë motherboardin, plakën AM, i merë ato kartelat dhe thot, e RAM memoris, kartelat e zërit, kartelat do më dhonë e dhe thot, fotografis, instalon edhe software-in edhe ajo fillon edhe punon. Ashtu është edhe mendja edhe shpallja. Të dyja i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala. Dhe ata smujn me ardh ku njëherë në kundërshtim njëra me tjetrën. E tash dikush ka mundësi me ta pohoj, po na e shohim disa herë që disa parime logjike të shëndosha vinë ndesh me disa rregulla fetare. Çka të bëjmë atëherë? Na themi kështu. Qëndrimi i ehli sunetit në lidhje me këtë çështje. Çdo herë që do të ketë mos marrveshje, përplasje, kundërthënje mes rregullave të shëndosha logjike, premisave dhe rregullave fetare, atë do të shohim njëra prej dyjave nuk është tamam. Ose mendja nuk është në pastërtinë e vet, në shëndetin e mirëfillt të vetin, me kalimin e kohës ka psu ndryshim edhe devijim, ose rregulli fetar që, ose qëndrimi fetar që vjen desh me këtë rregullin e shëndosh logjikës, nuk është i saktë. Edhe zakonisht, kur ka pas në një përplasje të kësaj natyre, njëra për dyjave, sokon ose mendje e shëndosh, ose argumenti i saktë. Mirë, a ka mundësi në njëra me qenë edhe mendje e shëndosh, edhe argumenti i saktë, me pas paqartësi mundet? Pse? Sepse mendja e njerëzit ka mundësi mës me i kuptu mirë thellësirat e porosive hyjnore. Edhe ato me kalimin e kohës vinë dhe zbulohen.
Kemi shumë shembuj të kësaj natyre. Po ma i qartje dhe ma i dukshme është shembulli i hadithit që quhet hadithi i mizës. Ku dhëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse një mizë bie në pijen e dikujt, le ta zhyte atë në atë pije ose në atë ushqim, pastaj le ta nxjerrë edhe le të han ose le të pinë atë pijen, sepse kjo mizë në njërën anë të krahut e man bakterien dhe në krahun tjetër e man antibakterien. Ose se njërën anë e ka sëmundjen, si ka në hadith, e në tjetër anë e ka shërimin. E tash ky hadith ka pas shekuj ku disa njërës kanë thonë kësë mund me ka në sakë. Qëfar logike është që nëse bije një mizë që nuk haët, në ujë na me zhytë atë me përlome dhe ma të i për ujën e pastaj me pi ujën. Kësë është veprimi logikshëm. Veprimi logikshëm në atë kohë ka qenë që me mujt me kap sa ma shpejt atë miz me hek për pijes që më smelon më u përlom shumë pija. Edhe kështu, atëre në atë kohë, para disa shekujve, janë mundu me e diskutu hadithin a është i sakt, a nuk është i sakt. Hadithin a është i sakt, se është i sajun e Imam Bukhariut. Edhe asë një për djetarve se ka diskutu saksin e këti hadithit. Mirë bata janë mështet në argumentet logike, në shkenzën që kanë pas, edhe kanë tentu të demantojnë hadithin dhe të kundështën atë. Dhe i lisa, në shekullin 19, është vërtetu shkenstarisht se miza me të vërtet me një kra manë bakterin, në kraun tjetër manë antibakterin, dhe pastaj, kur ajo zhytet në ujtë, dhe të irëshon edhe antibakterin, të zvashku me bakterin, edhe ndodhë, dhe të pastrimi ujtë, edhe pin ujtë në sushimin në hanë pak pas, ndë një dhe më thonë smundje në te. Do të ka mundësi me ndodhë, mirë për na, çka do të me ndodhë? Do të me ndodhë, na i japë në përparësi argumentit, fetar të sakt, dhe me ndojmë se me kalimin e kohës, mendja do të zhvillohet për ta kuptue, pra pavin edhe thellësin e këti regullit fetar. Andaj, thënë ulemat, se mendja e shëndosh edhe e qartë, nuk mund të vijen kundrështim me argumentin e sakt. Edhe kjo është regull, do të i cili nuk kontestohet asë një herë. Ashtu që çdo mendje shëndosh, nuk ka mundësi me kundrështue transmitimin e sakt nga Kurani dhe suneti për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Mendje shëndosh e pastër nga çdo, e pastër për këtyre dy sëmundjeve, nga dyshimet edhe nga epshet. Pse? Se dyshimet nuk lanë njeriu të ketë dije të plotë të sakt. Hamendësimet me dyshet nuk janë dije. Andaj mundet me pas njeriu mendet e shëndosh nëse ka dyshime dhe hamendësime. Kurse epshet nuk i japin vullnet të shëndosh. Kështu që njeriu nëse devion jetën e tij, devion ose për shkak të dyshimeve që silon atij mundësi me pas dije të dobishme, ose për shkak të epsheve që ja prishin qëllimin edhe vullnetin. Dhe ai ose s'ka vullnet me bo atë veprën e mirë që ja jep dije dobishme, ose nëse e bën me qëllime të këqija, jo me qëllime të mira. Për shembull, një shkencëtar i cili e zbulon një zbulim shkencor, nëse ati i mungon vullneti i mirë, ai atë zbulim shkencor e keq përdor. Për shembull, zbulimi i faktit shkencor se uraniumi do thot jep fuqi të madhe. Tash këtë uranium, i cili në këtë procesin e shëndrimit në forcë dhe energji ka dhe rrezatim, ai që s'ka qëllime të mira i merr uraniumit rrezatimin dhe bën bomba atomike me rrezatim të lartë. A që ka qëllimin e mirë, e merë forcën dhe energjin që e prodhon uraniumi procesin e vetë, normalisht ka kimistat e din ma mirë se une, po si shembull për ta kuptue dhe me thonjën e dije së dobishme, edhe qëllimit mirë. Ky që ka dije dobishme dhe qëllimit mirë, të njëjtën lanë e shfrytëzon për përfitim të njerëzimit. Ky që ka dije mirë po ka njëjtë të këqija, e përdor njëjtën lanë për ta bo dame dhe masakre, si kurse edhe kanë ndodhë. Andaj, Allahu Xhelal
bie shembull çka do të më thonë njeriu kur është i semur me dyshime, kur e ka zemrën e mbushur me dyshime. Thot wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubi marad. Thot Allahu Jalal, çdo pejgamberit para teja ose nebijut, në momentin që kemi dëshiruar na t'i japim shpallje, ka ndërhyrë shejtani. Ka ndërhyrë shejtani me shtif fjalët e veta në mesin e fjalëve të Zotit. E thot Allahu Jalal, fayansakhullahu ma yulqi shejtan. Allahu i azgjëson, i abrogon, i largon nga shpallja e vet ato citate që i inspiron shejtani. Thumma yuhkimu Allahu ayati, pastaj Allahu do të në mënyrë do të kompletuar i zbret ajetet e veta, sepse Allahu është i gjithdijshëm dhe është i urtë. Pastaj thot liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubihim marad. Pse lejon Allahu që shejtani ndërhyjnë me vezveset e tij në momentin kur zbresin shpallet, për t'i bërë fitnë, për t'i bërë fitnë të ndërhyrjet e veta për ato që në zemrat e tyre kanë smundje. Shikoni çfarë përgjigje perfekte hynore, El-Hajj ajeti 52-53, pra që ndodh sot, edhe ka ndodh kalumen, edhe ka mendoll tallmen. Pse sot bota edhe mendimi filozofik prodhon lloj-lloj mendimesh, të cilat vijnë ndesh me shpallën e Zotit. A kuptuat çka është urtësia, pse ekzistojnë mendimet që janë kundërshtim me shpallën e Zotit? Pse? Pse? Për të bërë fitnë për ata që kanë zemrat e smut. Se njeriu që ka zemrën e shëndosh, i mjafton shpallja dhe nuk lejon ai që të bëhet kurban, viktim e vezveseve të njerëzve apo shejtanave. Që do të thonë çdo teori që nuk është në shërbim të shpalljes së Zotit, por tenton të rivalizon urtësin hynore, Allahu e ka leju për më bëhë fitne për njerëzit. Se për ndryshe, Allahu ka mundësime e blokua. Këta e që quët prodhim i mendjes njerëzore dhe që ka për qëllim të rivalizon urtësin hynore, është për këtë arsye veç me qenë fitne për njerëzit. Edhe fatke që kjo fitne ka për, është përhap shumë të njerëzit. Sa që sot për shemë njerëzit, ma me ëndje, ma me dëshirë, ma me qef, e përmenin një filozof dhe fjalin e ti se sa një ajet kuranor ose një hadith për nga mirë sallallahu alaihi wasallam. Bile bile nëse ti e man një fjalim ku përmenin vetëm ajete dhe hadithe, nuk ka mush mendje dikuj se je intelektual. Nuk ka mush mendje dikuj se ti ki thellësi kuptimit gjanave. Po ai që kur flet s'kuptohet as një send, edhe që përmen citate pa ndërlidh qartazi me temën që e flet, ajo është me thellësi filozofike, intelektuale, kurse ti nuk ki mesazh për të përcjellë, për të dhënë. Andaj Allahu i madhreshëm pa këto mendime filozofike të cilat tentojnë, për herë për thamë, të cilat tentojnë për të rivalizue urtësin hynore, Kur'anin dhe Sunetin, dhe atë që ka shpallë Zoti në përgjithësi, dhe për ta demantu dhe kundërshtuar atë, e kanë këtë qëllim me qenë fitnë për njerëzit. A bin njerëzit këtë fitnë? E bin. E shohim na vazhdimisht se sa njerëzit xhamati musliman e fillon udhëzimin e tij me tefsirin e Kuranit, e përfundon pastaj me librat filozofike të X-it dhe të Y-it. Dhe pas një faze të leximeve të vogla që vona, i duket se Kurani s'ja ngop zemrën dhe mendjen. I duken se hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk kanë thellësi filozofike. E ajtë du të mërëzu X-en dhe Y-en që me to me mbush boshllokun intelektual të ti, që normalisht është shumë gjë e keqe dhe damshme edhe e rrezikshme. Thënë djetarët, shejtani, ushtria e shejtanit përbëhet prej dy brigadave kryesore. Brigada e parë është brigada e epsheve, e brigada e dytë është brigada e shybheve. Dhe njerëzit që me to shejtani dhe njerëzit që ato shejtani i lufton me këta dy ushtri, bin rob ose të ushtrisë dyshimeve
ose të ushtrisë së epsheve. E pastaj ata që janë rob të epsheve të veta, ndahen dy kategori. Ose binë në ndikim e epsheve fizike konkrete, ose binë në ndikimin e epsheve abstrakte. Cilë janë epshet konkrete? Epshi për ushqim. Hanë për dhe të pronë. Asjel, këshia sa të dush. Kretë të epshet që ka kryu Zotë i Dhul Gjelal. Ka nërcine vetë. Edhe ato janë kryu që të përdorën me masë. Në momenti që keqë përdorën, atë e bojnë të damshme. Andaj, nevoja për ushqim e manë gjallë një rjunë. Në momenti që jupë oreksi, për ushqim, a i vdes nga anoreksia. Po edhe në momentin që a i zhytet në epshi për ushqim, fiton qka? Fiton obezitetin, bipeshen. Dhe mund t'jetë shkak obeziteti për të vdek. Andaj, nëse e la e minus, humbe. Nëse e shtove në plus, humbe. Dush me majtë në zero. Do dhe në gjendjen statike, të pandryshueshme nëse do me qenë efektive. Andaj dëshira për epshi për ushqim, epshi për marrëdhënie intime. Gjithashtu, nëse e man minus është i rrezikshëm se e pengon zhvillimin e llojit njerëzor. Se të largon prej martesës, kjo është e para. Do të çka ndodh, vdodh shkatrim masiv. Tjetra çka mund të ndodh, shpërthen në forma tjera. Ose si homoseksualizëm, ose si pedofilizëm, ose si zoofilizëm, e kështu me radhë. Andaj, shikoni, edhe këtu nëse lijet mangut, shfaqen prodhime negative, destruktive tjera. Por nëse te provot, për te ase që është e përcaktu me ligjerisht, bëhet zinaja, e cilja e pri gjithashtu, do thot, soj njërzor, vazhdimësin e sojt njërzor. Edhe paraqitën smundje që s'kan qenë një orë në popullit më hashëm, sikur se na i dimi ta smundjet e ndryshme që çdo kohë i ka ato veçantat. Andaj epshet që kanë dy lloje, epshe konkrete, që janë epshi për ushqim, epshi për marrëdhënie intime kështu me radhë dhe epshet abstrakte. Cilat janë ato? Sikur se për shembull epshi për pushtet. Epshi për pushtet është ai i cili e bën një pushtetar çka? Kërë të pronë, agresor, tiran, zulumqar. Edhe kërë i mungon kërë i epshi për pushtet, atërë asë kërë se merë përgjësi u dheqin e shtetit. Edhe ngeri njëzit pa u dhejsi. Edhe bërë ma keshë se kush. Se kafsh, se edhe kafsh, kanë koordinim edhe organizim e zveti. Dhenë si dele, kanë një ogiq, një dash që i u dheq. Uqi si uqi kanë të parin që udheq, shpesi këtë i po në qilë, e kanë një zokë që edhe kafsh, edhe insektet, bubrecët, të këtë i po, kanë organizim. Që në munges të pasionit për pushtet, nëse bjene në zero, atër ngele njëzit pa organizim tjetës. Nëse të provët, bo njëzit tiran, despot, diktator, zullumqar, e kështu më rrë. Pas të dëshira për hakmarja. Edhe kjo i ka anën e minusin e ka plusin. Momenti që nuk kiti ku një farë energjie për të mbrojt vetën, atë kur t'in armiku agresori edhe i shkel toka tuja komtare, atë dhejën tanë, s'ka njëzit energji vullnet për medal me thonë, e, kada se kjo është toka e me ku e shkel këtë tokë. Që t'organizohen, t'mobilizohen për të mbrojt atë dhejën. Ose kur vjen një gushqot me të në përkam dinin tanë, dhe shme pas t'i energji, entuziasm, vullnet me thonë, e, kada. E kjo që kjo ndjenjë nuk lidhet me trupin tanë, nuk lidhet me fuqin tonë. Se njerëzit e kërtojnë nga bimisht. Ola filoni po se është ahan, 2 metra, jo. Kjo ka të bënë me zemrën tonë. Mi po edhe nëse të provët, vullneti për hakmarje, bëhet zullum. Njerëzit gabojnë me ty me fjartë, ja këthën aty me dhunë. Njerëzit gabojnë me ty pakë, ja këthën aty me shumë. Nuk di me falë, nuk di me toleru. Edhe bosh burin i, i trazirave, i situatave të pakëndshme, i luftave vëllavrasëse, edhe pengon zhvillimin e shoqërisë. Dëshira për të shfaq. Gjithashtu është epsh.
hepsh abstrakt që nuk ka konkretizim vetin, ama shpesher edhe hoxhallar, edhe intelektual, edhe xhamat e marrin qëndrim të kundërt, e marrin qëndrim të marginalizum, e marrin qëndrim jo të shëndosh, vetëse më bëtë njofshëm. Se me majtë qëndrimit e zakonsh me të hoxhallarve për para, se njef kërkosh. A intelektuali me i zhvillue konstatimet intelektuat me hershmet, me të t'i panjohur. A më dëshira për të shfaq, a i vjen me mohabet e palidhe, si kurse ndovë, e përmendëm me apostrofu pak ndesën e kalum, edhe sot për shumë hoxhallar, ti themi hoxhallar në thojza, për të spikat si njerës kinëse të mëdhej edhe me ndikim, ata fillojnë e flasin mbrojt shkulla, vetëm se vetën të bojnë interesant edhe të njofshëm edhe të famshëm edhe dukshëm edhe të imarën e për emisione, edhe me atë ata të dëshmën se janë në relevancë edhe me ndikime, jo këta tjerë që flasin gjëra të zakonshme fetare. A kemi qërta është epshet konkrete dhe epshet abstrakte, dhe më dhonë, robërit e epsheve, ushtria e shejtanit, qenë kanë dikush është rob i epsheve konkrete, edhe sa e sa njerës bëjnë kësi loj gabime dhe gjunaha, përshka këse janë dhonë, që të punë e epshi barku të gjithashtu dhe fitimi i riskët me haram. Se kur do njeri më knaq e me ngob barku në vetë, atër nuk e shikon se si e vetëm pasurin. Shikon se si degëzohen probleme që na i kemi së në shoqëri për këtyre dy parimeve bazë. Edhe të shef degëzimin edhe shef realitetin si na jetojmë. Edhe pse shumë njerës janë të infektuar me kësi lloj smundjesh për shkak të këtyre dy veseve bazike që fatkesisht janë të përhapura më të madhe tek njerëzit. Ashtu edhe dyshimet ndahen dy kategori. Dyshimet në lidhje dhe në lidhje me raportet tona me Allahu subhanahu wa taala dhe dyshimet në lidhje me raportet tona me njerëzit. Dyshimet në lidhje me raportet tona me Allahun gjithashtu ndahen dy pjesë. Tash epshet u ndahen dy pjesë, njëna prej tyre është dyshimet në lidhje tona me Allahun. Edhe kjo si kategori e parë ndahet në dy pjesë. E para, dyshimet e perceptimit, e kuptimit të që kanë të bëjnë me dijen mbi Zotin Dhul Gjelal. Dhe do të si e kuptojmë na Allahun. Si e kuptojmë na fejnë Allahut. E dhe një hadithin që transmetoni Imam Bukhariu sa në ti, se vjen shejtani edhe i banë vezvese njeriut e i thotë, kush e krijoi tokën, për shembull, Allahu. Kush e krijoi qiejt, Allahu. Kush e krijoi këtë, Allahu. E kush e krijoi Allahun? Do janë dyshime që ta prekin esencën e besimit tan. Edhe kjo është lufta e pandalur e shejtanit që e bën me njeriu, që vazhdimisht i mbjell aty dyshime mbi Zotin. Kësi situata kur kemi të bëjmë me kësi dyshime dhe besimin tonë, që ka të me thonë, ka ardhë dy zgjidhje që ka të përmejnë pejgamberi së Allahu. E para, thuaj kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lem jelid, velem yulad, velem yekun lahu kufuwan ahad. Lezo, surën e l-ikhlas. E dyta, thuj amen tu billah, besova Allahu. Une për atë, kam besim në Allahu, se une e di që qilin edhe tokën edhe keqa që ka shifen i ka kryur Allahu. Edhe pra atë ne themi Allah, sepse ai është i gjithëfuqishmi. Edhe ai ka krijuar atë që s'mu të krijon asë kush përveçti, subhanahu wa ta'ala, andaj na kemi besim në Allahun, subhanahu wa ta'ala. Dhe lloji i dytë i dyshimeve me Allahun, është dyshime tona në adhurime. E para, në perceptimin e Zotit. Normalisht edhe këtu ka plot, zotën shumice e shirkeve, kanë arë përshka këtë dyshime që nga pas me Zotin. Edhe kanë mendu se Zotin ka nevoj për ndërmjetës, ka nevoj për shërbetor, ka nevoj për bashkëpunëtor, ka nevoj, edhe i kanë prodhu e Zotit shok, që normalisht ta'ala Allahu amma yakulu dhalimuna wal mushrikuna uluwan kebira, ila suar qëftë Allahu nga e që e thëjnë i dhujtarët dhe zulumqarët me lartësi të larta, sepse këtë kjo që ata e thënë për Allahun nuk i përket dhe nuk i takon madhnisë të ti subhanahu wa ta'ala. Po, kur kalon këtë fazën, nge dikush e besimin e ka qëndosh, se një luhat shejtoni këtë pjesë,
me dyshimet e veta. Atër kalon të pjesa e dytë e dyshimeve mbi Zotin, dyshime në adhurimet tona që bëjmë Zotit. E gëllon, nuk mundi me ta fitu këtë betej, shkojt ashtë e faza tjetër. Shembu, kur marim abdes, vjen vezvese, vjen shkojtë për vezvese, a e bonë të amë vezvese, abdesin. Nuk të kamet pa koma pa la, nuk të bryllin se kila mirë. Hajde edhe njëherë, a kini një dini, kini një, sikur se 7 djemë për shembul, e kanë këto vezvese. Hinë me marë abdes, gjysë morë e së ndelë për banjës. Hinë me u pastru dhe orë së ndelë për banjës, vezvese. Hinë me u falë Allahu Akbar, a lezova, alhamdulillah, nëse lezova. A kesh në ruku, a s'kesh në ruku. A shkova se eshtë njësë, a i falët, edhe vezveset e mujnë ata. Edhe jepë selam, thotë, stakfirullah, stakfirullah, edhe njerë, Allahu Akbar. Ja njësë për s'dyti, apet, e njejta, jepë selam, Allahu Akbar. Një namaz, 4-5 hera e prish për ta vazhduhe. Dhe, normalisht, vazhdonë, Shejtani mi ofru e vezvese, mi dhonë vezvese njërjut, sa që e pengon edhe nga shtimi veprave të mira. Qëllimi është me dalgu për ibadeteve. Je parësujetime, për shemëll, ku ti e thua ati, thire zoni, të shku në gjami, hajtë për migja, për vjen gjami. Vada, ma vonë, isha Allah. Hajtë për shokë se vakti në mëzitë, vada, ma vonë, isha. Vjen shejtani, dhe të ajtë dhe që i rije ki vakti, kur dash penzi i falësh, a i plaku që i ka bo 40-50 vjet, a i tjetëri, hajtë dhe të ku t'i bësh 60-70, atër kemi u falë. Andaj, vjen shejtoni dhe të për t'i i rije, t'i nuk e mohon namazin, namazin është pjesë e islamit, ama i rije t'ashtë këna që më amon se shejtoni, se s'ban edhe mu falë edhe me bo keqë. Hajtë dhe me në haqë me shku, valla kështë ardhë, bashkë po kam qef, ama si t'kena pi haqët, mase nëse më bëj asin gabim. Po pse tash atë, ki dhe të më bogabime? As tash s'ki dhe të më bogabime, ama vje shetani t'i jep të vezvese me të pengu për i punëve të mira. A këtën në e pare ishte me Zotin, e dy ishte me adhurimit. Edhe adhurimit, një të pengon me e bo, një të shtynë, t'a bësh t'i bëne, ama jo tash për ma vonë. Loj i dytë, i dyshime ishte dyshimin lidhe me njerëzit. A i dhe për cilat ndamin, në më dhonë e degzimin e qështjes, për me kuptu se kejtë problemet tona, kejtë që ka në ndodhë njëtë, një për një, e kejtë që këtu, këtu janë rojtë, këtu janë, dhe më thonë, burimet, e kejtë anomalive që në shfaqen pas të njëtën tonë. Shumë sharime perfekte që ka thonë ulemat, unë e vesh për e lezu, u knatë që thonë para 2 muje, këmë përzgjedh këtë temë me folë, dhe u desh keme prit në shte ka dhe 3 muje, rëndë mi kalu ata desë të kalume që me ardhë rejni kësaj me sharua. Edhe dyshimet në lidhje tona, në lidhje me raportet tona me njerëzit, ndonë dy pjesë. E para, lidhje vezvese që na vinë, dyshimet që na vinë, në lidhje me raportet me njerëzit, në aspekt të stërzmadhimit të njerëzve. I qujmë njerëzit evlija, i qujmë njerëzit të thot qenjt, u japim epitete që su takojnë atë njëve. Kë ka ndodhë të popujt para islamit, që për shembull Merjemen a.s. e ka ndogarit gruzë Zotit, hasha ve kella, e Isin a.s. birët Zotit, ka ndodhë kalume që njerëzit i kanë shenjtruhe, po fatkesisht me kësë mundje janë infektuar dhe disa musliman. Si të mështë ata që e ndjekin rrugën e sufizmit dhe tarikateve. Jo të gjithë, gjithsesi. Ama një pjesë e tyre, ata mendojnë kanë bëtë kuptim se shehat të partë e tarikateve tyre janë të shenjtë të pagabushëm. Bile kanë fuqin e ndikimit në zhvillimin e gjithësisë. Ta është dikush ka mundësi me thonë, hoxha që e thotë këtë është stërzmadhim i hiperbolizimi asaj që ndodhë si gabim nga në një vit. Tash janë videot, janë inqizimet, mund një lirish mi pa dhe vetë. Se si shkojnë kokat të mdhejt të tyre në përvore, edhe ilusin të vdekuj në përvore, të i thirë me emat mdhejt, o evlija, o njëzit shenjt, o gauth i thuet ata që apin ndim gjithësis, kutë ata që janë, në më thonë, si poli që ndikon në mirëmbatjan dhe qarkullimin e trupave qjelorë, u japin epitete, dhe dhëtë të cilët epitete
as pejgamberve Zotit nuk po japin. Andaj tek ekstremistët sufist edhe dervishave e kanë atë një teorisë që evliat mund me qenë matë mirë se pejgamberët. Pika e marrë nga ta këtë si argument se këto është puna e priqës dijes. Ata nuk folin pa argumente. Edhe ata i sin argumentet, mirë po i keqëpërdojnë ato. E bin argument rastin e Hidrit alayhi salam me Musa. Se ata në sens thonë se Hidri s'ka qenë pejgamber. Ka qenë evlija. Edhe në këtë udhtim të Hidrit me Musa alayhi salam, kush doli më i mençëm, më i ditur? A Hidri a Musa? Hidri. E pa të dhënë që evlijaja më i mirë se pejgamberi. A që dhimi ulemave të ehlisën të shka, se Hidri a.s. është pengamer, si kurse Musa a.s. E Allahu e sprovej Musën a.s. me Hidrin a.s. për me jabo me dije njeriut se ufau ka kule dhe ilmin alim, edhe mbi çdo ditur ka dhe mbi ditur. Pse se Musa a.s. gaboj, kure piti Zotë i Dhul Gjelal, se të koni Imam Bukhariun se unë e ti, të regimin e Musa a.s. kure piti dhe kush është me i dishmin bot, tha Musa a.s. une. E ishte kjo keqëpërdorim i dijes. Edhe ishte lavdat e vetës. Edhe Allahu i tha ka dal. Mas i përdu që ashtu, ki me pa se ka dhe matë ditë shumë se ti. Mirë pa, ajo dytyria që kishte Hidri Arisan, pika e kishte maraj? E kishte maraj pi filozofisë vetë? Apo pi Aristotelit? Apo e kishte maraj pi librave tjerë? Jo. E kishte marë pi asë që ka dhënë Zoti. U atejnahu min ledunna ilma, thotë Allahu, dhe na ati Hidrit i kina dhonë prej vetës tonë ati dije. Dhe mon, atë që din të Hidrit alesem e kishtë epizotit, e Zotit kujtë i e bdije, i e penga mërë vetë vetë. Ama diku ta ndëgjësh atë thotë, aj po, në kam argument vetar, se evlijaja me konë ma i diqëm se penga mëri. Bile ata thëjnë, e kanë njësi parull, thëjnë evlijat të na kanë pozita, në cilët nuk mund me mri as penga mërë të dërgum, as me la që të afrum. Evliat kanë të ne pozitë, kanë të më botë pozitat në altë atë e Zoti, sa që s'mujnë me mri ato pozitat as pengamert e dërgum, as me laqet e afrum. Që i ngritin në më dhonë, përmi pengamert e Zotit evliat. E tash normalisht këta ngritin e përmi pengamert e Zotit evliat, atëre, qka të në ku është esenca e kësaj, saj nesër që ky, i thtari i këti evliat, ose adhurus i këti evliat, qka dhe që të thoje nesër, ka me thonë, ma ka inspirue, ai evliaja i shenjt. Ama kjo vjen desh me Kur'an dhe Sunet. Thot po na kemi thonë se evliaja është mi pejgamberit. Andaj fjala e tij është më e madhe se fjala e pejgamberit. Edhe andaj janë përhap shumë veprime idhujtare me kësi lloj argumentimi. Edhe zotën njerëz dhe çka thënë, sillu me shejhun si gjenazja me gasilin. Do ti duhesh me udhëzu shekut. E sheku sillet me ty si sillet ai që lan xhenazën me xhenazën. Xhenaza mund me reagu diçka? S'mund me reagu. Ashtu edhe muridi para shekut ti, kjo kanë terme që i përdorin dervishat edhe sufistat, edhe muridi para shekut duhet me qenë në këtë pozitë. Që do thonë, s'ka mund s'ka të drejtë me e kundërshtu edhe me i replikue shekut të ti. Edhe pa dyshim se, do thotë kjo është keq përdorim i këtyve lidhjeve të njerëzve në raport me njerëzit. Ngritje përmi pozitat që e meriton njeriu. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesh herë u thekë muslimanëve: "La tatruni kama atarrat an-nasara Isa ibn Maryam." Mos më ngritni. Mos më ngritni mbi pozitave të mia që i kam ashtu siç bënën krishterët me Isa alaihi salam. "Inna ana Abdullah wa rasuluhu." Unë jam robi Allah dhe pejgamberi i tij. Unë jam robi Allah dhe pejgamberi kur çojmë atje pse kaç. Andaj edhe te shahadeti është përmend nuk ky problematik. Andaj na themi ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluh. Na dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut. Pse? Kan thonë ulemat, mu për shkak këtë teprimi që kanë bërë krishterët te Isa alaihi salam. Që mu dërguë krejt njerëzve se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe këtë pejgamber tjerë para ti që janë matë vegjë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kanë qenë njerëz të thjeshtë. Askush për tyve s'ka qenë bi njeri.
kanë qenë njerëz të thjeshtë, abd, rob i Allahut. Ajo që i ka dallu ata prej njerëzve të tjerë është wa rasulu, se është i zgjedhur prej Allahut me qenë pejgamber i tij. U ka bërë demant edhe krishterëve që e kanë ngrit Isa alayhis salam përmi kufive dhe nivelit njerëzores, edhe jehudive që janë tallë me pejgambert e Zotit dhe i kanë mohuar dhe i kanë kundërshtuar ata. Ka kërku për neve muslimanve me i respektu dhe me i nderu për nga mërë, po, pa i logarit ata zotra përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Ande kuna për nga mërë të Allahut në është ndalue, me i ngrit me pozitat njërzore, si ka mundësia të njërzit përveç për nga mërëve zotit me ngrit pozita hynore si që bëjnë do thot grupacionet saktume prej sufive dhe dërvishave. E loj i dytë i lidhjeve të njerëzve në raport me njerëzit është në nënçmimi i tyre, në nënvlerësimi i tyre, duke menu keq për to, duke akuzu ata me akuzat fetare ose shoqërore. Për shembull, me akuzu se janë mushrik, me akuzu se janë qafira, me akuzu se janë bidatxhi, këta ata që spajtohen me ty, ose mi akuzu se janë të prisht, se janë amoral, se janë rënacak, se janë mashtrus, këta ata që nuk të shërbejnë ty. A këtën, këtë është kjo produkt i vezveseve, që në i sjellë shejtonin koka tona në lidhje me raportet tona me njerëzit. Të partë i ngritëm për te pozitave të veta. Edhe i do vetëm matë mi se për nga mërë të Zotit hasha vë kella. Tash e kina marë shpatën dorë edhe vetë shpallim qafir, shpallim bidatxhi, shpallim të ligë, shpallim mashtrus, shpallim gjunaqar. Pse spajtohen me ne ata? Nuk i kemi na qëndrimet e sakra dhe shëndosha. E marim këtë guzim edhe e marim këtë pozit pa në adhon asë kush. Edhe është kjo realitet, është. Sikur se është realitet e para, fatkesish është realitet edhe dyta. Pe ku e kam burimin? Te dyshimet. A dhe kjo dhe gzim, thash, krejt që ka ndodhë për anomalive njëtën tonë të përdeshme, e ki këtu. Andaj, transmiton Imam Maliku, Rahim Allahotar, në rrimë t'i El Muatta, thot, enne u belagahu, enne Isa ibn Marjem, i ka ardhë si transmitim se Isa a.s. ka thonë, la tukthiru al-kalama fi ghayri dhikrillah fataqsu qulubakum. Mos e teproni bisedën, mos i teproni bisedat e kota përveç asaj që është përmendja e Allahut, e t'ju ashpërsohen zemrat. Në bisedat e tepërta në tema të kota i ngurtësojnë edhe ashpërsojnë zemrat. Kurse harxhimi i kohës në përmendje të Allahut xhelal e zbut dhe që të thonë zemën ela bi dhikrillahi të të majnë në kulub, me të vërtej duke përmenë Allahun që të thonë zemën fa inë në kalbë lë kasi bë idu minë Allah, tëse zemëra e ashpër është larkë Allahut, o lakin la të alemun, për ju këtë nuk e dini, o la të ndhuru fi dhunubi nasi kënë në këmë erbab, mos i shikoni mëkatët e njerëzve si me konë ju zotëra. Shikoni? Mas i shkoti gjonat e njerëzve, si me konë ti zot, e ty ka me dhonë logari. Jo, si ti, si aj, Allahut këna me dhonë logari. Nuk është puna jo, nami logarit njerëzit për gjonat që përnë ata. Ande mos i shkoni gjonat e njerëzve, si me qenë ju zotat e tyre. Wandhuru fi dhunubikum ka annakum abid. Por shikoni gjonat e juaja, si kurse me qenë ju robërit, e vërtetë Allahut subhanu ta. Wa innama nasu mubtelen wa muafa. Se njerëzit ndahën dy lloje. Do të isprovum edhe ishpëtum nga sprovimi. Farhamu ahlel bela, mshironi të sprovuarit, uahmedu Allah alel afje, dhe farandroni Allahun që Allah juve nuk ka sprovu. Shironi dhe një degzim perfekt. Filon me luft kundër shejtonit. Shejtoni me veti pas ka dy ushtri. Ushtrin e epsheve dhe ushtrin e dyshimeve. E pas taj njerëzit janë ose rob të epsheve, ose rob të dyshimeve. E pastaj vjen sharimi i detajizum, dyshimet ose kanë të bëjnë me Zotin ose kanë të bëjnë me njerëzit. Dyshimet me Zotin ose kanë të bëjnë me Zotin vet ose me adhurimin ndaj Zotit. Dyshimet me njerëzit kanë të bëjnë ose me ngritjen e njerëzve përtej kufive të normales ose në çmimin e atyre në normale. Edhe pastaj puna e epsheve. Epshet tona kanë të bëjnë me epshe konkrete,
ose epshe abstrakte. Epshe abstrakte. Epshet konkrete janë epshi i bakut edhe epshi i marrëdhënieve intime e kështu me radhë. Epshet abstrakte janë epshi i pushtetit, i famës edhe hakmarjes. Këtë këto, nëse starti i refuzon në luftën tënde kundër shejtanit edhe reziston këto pasione ose këto dyshime, atër ti je, si kurse e përmenë në ndesën e parë, je për atyme që ndjekën rrugën e drejtë, që na gjëna mazë e lusim Allahun me nabo, i hdina siratën mustekim në ozo, në rrugën e drejtë, në rrugën atyre që ka dhënë dhunti dhe bëgati, në rrugën atyre që je i hidruar në të e asë, në rrugën atyre që kanë divju. Thot Imam Al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, el fitnetu në uan. Fitnet janë dy lloje. Fitnet e shubahat, wa hiya a'zamu al-fitnatayn wa fitnatu shahawat wa qad yajtami'ani lil-abi wa qad yanfaridu ihdahuma. Fot fitnat sprovat janë dy lloje. Sprovat e dyshimeve dhe këto janë më të mëdha. Dhe sprovat e epsheve, domosht janë më të vogla, ama janë sprova. Mundet njeriu të sprovohet vetëm një anën mbi tyve e ka mundësi të sprovohet edhe me të dyjat. Normalisht më keq është me pasur dyjat, edhe dyshimet edhe epshet. Ama ka dikush ka dije boll, ama epshet selon me punu me dijen e vet. Dikush s'ka dije hiç, mundohet me bëu punë të mira, po ignoranca do thotë e çet në dalalet edhe çet në devije. Thot fa fitnat ash-shubuhati min dha'f al-basirati wa qillati al-ilm. Dyshimet në bimën e sprovën e dyshimeve për shkak të dobësisë së larg pamësisë edhe pa, dijes së pakët që e kemi. Sa më pak që ke dije, sa më pak që e larg pamës, aq më tepër ti merron në fitnën e dyshimeve. Sot kush prej muslimanëve bie viktimë e mendimeve të gabuara në fe? Të mendimeve, të ofertave, të bidateve, të lloj-llojshme që i ofrohen muslimanëve, ata që kanë pak dije. Andaj unë i tham vllazë juve që jeni në xhami sot. Nëse doni me ec udhtim të shëndosh të saktë të Zotit, mos mungoni në përderse. Se ju edhe populli shqiptar nuk është ai popull që lezon. Andaj i vetmi burim i shtimit të dijes janë këto mëxhizet e ilmit. Nëse ti edhe mungon këto mëxhizet e ilmit, ta dish, nesër ki me i gëlltit forat e njerëzve në aspektin fetar. Ki me qenë viktim e kurtheve ideologjike që kanë me t'i ofru njerëzit. Se gjdo e rëshetani i punon. Nëse të kalumen ka qenë fitne e bidateve, ajo që një pjesë e madhe e trive kanë rënë të edhe kanë adhuru Allahun me bidate të menu se janë të bo veprat mire, ato Allahu si pranon. Në shekullin 15, Allahu Dhul Gjelal i sprovoj musliman të ri me fitën e tekfirizmit edhe qëndrimeve ekstreme në fe. Edhe sot një pjesë e madhe gjematit të ri, edhe që neve në ndëgjojnë, hala kanë pa qartësi në lidhje me këtë tema. E vetë fakti që ata mungojnë në përderse tona, të regonë se ata përë kanë qenë viktimë dhe kurban i këtyre botëkupimeve të kabume. Pse ai nëse zvjet të hoxha mi imsu këto mesele, edhe mi ishqaru këto mesele, ku në përqajtora, ne e përëndohë vazni, vinë gjematit e në gjami edhe në folim, normalisht në folim ligjerat me regula, pa imë detale. E le derse në shkon qajtora, i vjen dikosh qajtora dhe nisë i folë, të kundu të nëse që ja folë hoxha. Edhe ma shumë i besonat një qajtore, se sa hoxhës që i shkon dërsë. Kjo pëndodhë me gjematin tonë, ma betin e ngusht, të rethin ngusht, që për i njofim njerëzit. Edhe kjo është fitne. Sa ma pak larkë pamës që je, sa ma pak dje që ke, je kurban i këtyre mendimeve të grabume që ndodhin për shkak të asaj që e përmendëm pak më herët. Se si shejtani punon me njëri unë vazhdimisht nuk nalët. Ande nëse para 30 vjetëve, nëse 20 vjetëve, sprovoheshin musliman me bidate dhe mendoheshin se me adhurimet e tyre që janë bidate i afrohen Zotit, sot shumë djemëtëri sprovohen me tekfirizëm dhe me tebdiizëm, i shpallin njëzit bidatëgji, edhe mendoheshin se në këtë forma ta i afrohen Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe pa dyshim, edhe para dhe dyta është hinë në këto pjesë të dyshimeve që i përmendam në më thonë në zhvillimin e këtyre meseleve. Sidomos, thot Imam Al-Qayyim, nëse
Dhe thot, këtë dijet pak që e ka aj përzijet me njetin e keq dhe me epshin që dominon atë. Ka djemë të ri të cilve Allahu nuk u mundësej mu bo hoxalar. Për arsye të ndryshme, subjektive, objektive. Edhe ata i kap një lloj zilije kërshë hoxalarve tjerë që punojnë të rëndë. Edhe ata e dinë se s'mund me arzu pozitën hoxalarve që janë të rëndë, po nisin, dhe thot, nga zilije që kanë dhe tyre, gjdo sen që e thojnë hoxalat e thot kundër të. Edhe mundohet mi kap dhe djemë të ri që janë pak ma entuziast, që nuk e kanë guximin me i debatu çështjet dyshimet e tyre me hoxhallar, i kapin ato në përndeja privat, në përqajtor, në përqoshe, edhe i mbushin me vezvese. Do, dhije e vogël, zilija, edhe epshi dëshira, më u krasu me ata hoxhallar që e shërbejnë islamin dhe e shërbejnë vatanin në format të ndryshme. Edhe këndodhë në për grupe të ndryshme të viberit, whatsappit, në përgrupe ndryshme, e shef se dikush nuk e ka nivelin e hoxhës, e as dije në thellë të hoxhës, e mundohet mi kap disa pika, e mi bo qështë, që në përmes asaj qëndrimit të ti që kinë se ma radikal, ti bo të referencë aty në 2-3 djemë vetri që ata pas të të menese, e valla po, o gjamire ka, po, a i menon ma gjanë, e ki është ma i pasë në qëndrimit e veta, unë ma mirë po e fitoj pikti, ose po e marë pikti. Edhe normalisht, e mbush ai veten e vet me dyshime, me shubahate, me paqartësinë edhe me automatizëm i bie atij respekti për hoxhën e parë. Edhe lidhet me atë gjysmë hoxhën me thonë ose atë do thotë që nuk është hoxh, tu mendu se shërimet dhe qëndimet e tija janë më konkrete, më qarta edhe më dobishme. Normalisht se fitne e madhe dhe fatkesia e madhe është ajo që njeti, njeriu me njet keq në ndikimin e epshit, në munges të udhëzimit, në munges të dijes, në munges të lakpamësis, dhe thot, a njeri është forma me e keqe e njeriut. Që është në ndikim të ignorancës e ti, të munges të lakpamësis e ti, të njeteve të këqia që ka, të zilis që ka për njerës, edhe kështu, subhanallah, tamam ku njerit i mungon dija e dobishme, edhe vepat e mira keq që këto të qia i ka në vetë vete. Andaj, Allahu dhujja i përshkum të njerës këtë thot, injet të biu në illa dhan wa ma tehwal anfus. Të njerës pasojnë më dyshet, hamendjet, dilemat, jo faktet, argumentet. Dhe e gjdo e kur të vështi një argument madh, një fakt madh, a i thot, ama që kjo e vogla, e vogla së është e rëndësishme. Përjashtimi është për me vetëdu regullin, jo për me boti në mund konkurent të regullit. Tja të rëgon, regullet e mdoja e shkon kapët për detarit e vogla. Edhe ki gjemati i ri, përshkak se është i cekt, është si përfaqësor, se nuk lezon, nuk mendon, nuk thellohet në këqillat edhe porosit o gjallarve, a e merë atë detarin e vogl, edhe atë e bon regull, e len regullin e matë. Anda i një të bjune e lavon ata vesh dyshimet, më dyshet, hamelit, i pasen, wa ma tehu el enfus, edhe atë që u alakmon e epshi tyre. Lamsh, e epshi edhe dyshimet, e shkatrojnë njeri unë. E në gjëma jetin 23. Andaj, këtë është këfjo ale kujtë, e i bënkajimit me shqarimet e mija për me bomat për me kuptu këto regula, për më të mdoja të nësishme për me kuptu pak ma mire dhe ma letë. Andaj, Allahu Dhujala të regonë se pasimi e epshit e largon njeri nga rrugë e Zotit. Thëtë Allahu dhe ja Davudu, o Davud, kush për nga mirë Allahu, Davudi a.s. Inna gjaallake khalifet e në fil ardhë, natë kemi bo ty, sundimtarë tokë. Qëka tash? Fahkum bejnë në nasi bil haq, gjukon në mesin njëzëve me drejtësi, wala të të bil hawa, e mëzgabëm e me pasu e fshin tanë, fe ju dhillu ka ansebilillah, e kështu të largohësh nga rruga e Zotit, inna lëdhine ju dhillu në ansebilillah, lahum adhabun shedidun bima nesu jom el hisab, se ata që devjojnë nga rruga Allahut, ata do të kenë dënim të dhemë shëmë për shkak se haruan ditën e llogaris. Ata përfitu pushtet, përfitu famë, përfitu pasuri, ata vazhdu me bo zulumin, me qeveris, me njëzit, me epshin e tyre. Jo me atë që ka shpallë Allahu subhanahu wa ta'ala. E pa dyshim se kjo, pse ndodhë për shkak se ata kanë haruar hiretin. Se me konë që kanë parasysh ditën e llogaris, a i ndalët edhe nuk jep vetës kësi të drejte me vepru në këtë formë.
كيف فتنة فضل إمام كيمي، وهذه الفتنة مآلها إلى الكفر والنفاق. كيف فتنة فوندنا كفر أوس نفاق دفترسي، وهي فتنة المنافقين وفتنة البدعة على حسب مراتب بدعهم. كيف فتنة كان دوض منافق dhe bidatgjive, normalisht duke pas parasysh ndallimin e gradave të bidatgjive. Dhe për me rumbaksu këtë regull, fitnën e parë, thot, wala ju ne gjimin hadhil fitnë, illa të gjridu të tiba i rasuli, wa të hkimihi fi dikki dini vë gjullihi. Thot, ajo që të mbron, nga rënjën e këtë fitnë, është pasimi strikt i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe gjykimi me sunetin e tij në gjërat e imta edhe të mëdha. Çdo kohë. Andaj i themin avllaznive, ndiqni sunetin. Insistoni ta mësoni sunetin. Edhe ndiqni ulemat e sunetit, se aty e keni shpëtimin nga të gjitha këto shkuptimet e fesë, edhe nga të gjitha devijimet që kanë mundësi me ndodh. Po të vahirihi wa batini, sunetin në aspektin e dukshëm edhe të mrenshëm, në akide, në vepra, në thellësin e dispozitave fetare, në ligjit e fesë, gjithashtu po thot të vërtetat e besimit, e ligjeve të islamit, atë që Allahu ja konfirmon vetë vetës për emrave dhe sësive të larta, për veprimeve që ja konfirmon vetë vetës edhe ato që ja mohon vetë vetës. Të gjitha këto, si kurse është obligimi i namazit, koha e namazit, sasija e namazit, zeqatje si jipët dhe sa jipët, se të me marë abdes dhe si mirët abdesit, se të me marë gusli dhe si mirët gusli, sa gjërimi Ramazanit, kur fillon e kur mbaron dhe si bohont, do të krejtë këto qështje, do të me marë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe asë një qështje mos me lonë me marë për diku tjetër në këto qështje, përvesë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, bel huwa rasulun fi kulli shay, ai është pejgamberi i Allahut të gjitha gjërat, tehtaju ilal ummati fi al-ilm wal amal, që ka nevojë për të ummetin në lidhje me dijen apo veprat e tija, la yutalaqa illa an, vetëm se ai nga duhet, nga ai duhet të merren, wala yukhadhu illa min, dhe vetëm prej tij burimi duhet me qenë. Prandaj fitnën e parë, fitnën e dyshimeve e mbron duke ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atë që ka shpallë Allahu në Kur'an dhe atë që na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj i themi na vetes ehli sunne, i thartë e sunnetit, se me të na mbrohemi për të gjitha këto kuptimet, këto kuptimeve dhe deformimeve që ja ka bëj Islamit njerëzit me kalimin e kohës, nga qëllimi i keq, nga mosdija, nga domini i epshit, pasioneve, kështu me radhë, na nuk e dimi sebepet, se çdo kush i ka sebepet e veta, ama për shumë arsye dhe sebepe, do të kanë tentu me aprish bukurin e originalitetit e islamit. E na nëse dojmi që kuptimi jo një festet i sakt, na duhet detyrimisht të kthejemi në burimin e ti original. Na që ka shpallë Allah në Koran në fisnik, në atë që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithet e sakta, për diri se ruajmë burimin e sakt, edhe ndjekim udhëzimet e Koranit dhe sunetit, atë na do të mbrojmi nga devijimi, do të edhe çdo që tentohet u jepet kuptime të gabuara, atë kemi do të referencë dytësore kornizat e të kuptimit të muslimanëve të parë, që me to e bëjnë pamundshme dhe do të na ofrohen argumente fetare me këto kuptimet e tyre, me bot kuptimet e tyre e njerëzve domthon që janë devijuar nga shkaku i mungesës së dijes së thellë apo shkaku i dëshirës së flakt për të keq përdorur parimet e fesë për të shërby e epshet e tyre. Normalisht, vazhdojnë shërimi ka imi të rëllojnë e dytë të fitneve, fitne e epsheve, këtë dhe tjera që vjojmë dhe të i shërën më desë në ashëm, duke lutë Allahun vazhdimisht në e bjetë të dubishme dhe veprat mira, edhe kjo është esenca pse na në gjdo dërë, themi, në fundesit, Allahun adhurov djetë dubishme dhe veprat mira. Për shkak se me djetë dubishme, balavacim dyshimet. Me veprat mira, balavacim epshet, edhe andaj me dije të bëshën veprat mira, vazhdojnë udhën në siratil mustekimin, udhën e drejtë Allahu subhanahu wa taala. Allahu në bëfë për atyre që ndjekin rrugën e Zotit sinqerisht, në aspekt të mbrenshëm edhe të jashtëm, lutim Allahu në dilal në ruan nga lejthike për shkak të dyshimeve dhe divimi për shkak të epsheve, lutim Allahu në madhëshëm të imbush zemat me dashuri për Allahu dhe pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam, dhe pastaj për besimtarët e sinqertë,
dhe ashtu si që jemi bashkuar në këtë xhami të mësuar diçka nga feja Allahut, Allahu na bashkoft në xhenet el firdos me Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala ala sallallahu ala Muhammedin wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.